i zetë me gjithi dhe opozita shqiptare në një vij me Gordan Asiljanovska në vëmërot të pëmënes. Ma gjithë të njëtit kanë ma rolin e mashës së Mitzkovskit kunder gjithë shkaje që është shqiptare, tuet në reagimin e bëdëjis. Iq më larkë se sot theksojnë nga tje humë si zgjedjeve të 24 prilit i dhe partnerët e ti, marrin guzimin dhe kërcnojnë Shqiptarët dhe liderin e bëdëjis Ali Ahmeti, duke në të duar njëllin frik dhe pasigurin në prak të 8 majt, njëci kurse po vepronë Siljanovska dhe Mitzkovskit. BDI dhe Fronti Evropian shpreh shqetësimin për fjalorin e PiS të Izetit dhe opozitës shqiptare, ndërsa fton qytetarët të mos bien prej agjendave të errta dhe destabilizuese me qendër në Beograd dhe Moskë. I bëj me dije Izetit dhe tellallëve të tij se Makedonia e Veriut tashmë është antare e plotë e NATO-s dhe shumë shpejt antare edhe Bashkimit Evropian, thon nga bdi a nga që eshtojnë se rruga e trasuar dhe institucionet demokratike nuk mund të rënohen me kërcënime policore, ndërsa këtë mësë miri do të kuptoni më 8 maj, kur fronti europian do të arri plus 20 deputet.